Cipte na puja zi. Show me a film with Agnesa. Unë jam Agnesa Vuthaj, që vitë në vimje 4 kam fituar Miss Albania. Gjithashtu kam përfaqësuar Shqipërinë në Miss Bota 2004 dhe në Miss Universe 2005. Unë në jetën personale jam një tip shumë e qetë, jam shumë e bukur. Gjithmonë kam dashur baletin. Është shumë interesante për mua që më ka rënë të ushtroj me një balerin italian. Mi chiamo Simone. Quhem Simone. Kam filluar me kërcimet standarde dhe me latinoamerikanë. Veç kësaj, në Itali kam patur fatin të jem pjesë e trupës e baletit të programit Amici nga Maria de Filippi. Tanto, non te calcola! On the floor. Agnesa është një vajzë që përpiqet të jap maksimumin. Nuk e vetëm për më kanë thënë që partnerin është italian dhe me qenë nuk flas italisht, kanë qenë paksa e shokuar. Pronto, when you ask me pronto, I answer si or pronto. Dhe kur më thanë që asaj nuk flet anglisht, atëherë mbeta. U, you have the problem. Dove? Trengi po? Trengoj. Trengoj. Në tango, kërpohet diçka tjetër. Qënë t'jene e rep, t'jene në shumë pasion, t'i bëjë vizje shumë të shpejta, shumë të mprehta. Nga njëherë hasë vështirësi, por nga ana tjetër e kam dhe shumë pasion. Sa i përket atyre në vitjeve, fillojnë kam qenë pak se të nërua, unë duhet t'a bëjë këtë. Unë duha që të rëzohën në sinë. Lej. Ajo, është si një vulkan.